Ah ouais. Le chai avec ça. Ah. Ah. On peut t'arrêter. Mais sont dit bravo, on a dit à deux. Tu viens que je suis un tu es trois. Je un problème. Yepi. Bravo, bon chat deux, yepi. Voilà, haide, voilà. Vache deux. O dat și cu atât ieși. E tu. Tabuș me... Nu cum i-a făcut, du-acum. Ume, nu ai să chișe, nu am mai vieta iar pe cocă. Nu am mai vieta, gata. Eu, știu, oare nu-mi dziri ea, mă. Nu-mi dil de mă. Nu dil. Ai dis fumii să știu. Ke situata. Më një pyetje. Do bëje seks. Me një njeri që nuk do vetëm për të bërë, që të heqësh atë. Në brëndër. E ke bërë. E ke bërë. Lere se mora për gjithë. E ke bërë. Jo, nëse nuk, nëse ta shpif, nuk e bën. Jo me shpifje, më ju, që të jetë kështu mesatar në sytë e tyre. Të thosh ti, duhet ta bëj të hiq ato. Heq energjinë e keq. Energjinë e keq. Edi për qa vdesun. Për alkohol edhe të kemë pirë pak. Një shumë, pak. Dhe edhe Titi fal pa zemra Titi oh na na ta na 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 po këtu brënda nuk i këdhen vetes ha? Ku t'i ja? Ku i dan, kreman? Jo, s'ke bërgjë me madem. Asgjë, të nuk e besoj. Zë bëj një pyetje. Po se kur t'vi situata, qa të bështi? Në e bëja. Si lë pak ata aty mu. E, shtriu pa da, Shqipëri. Shtriu pa da. Vohë. Po të doja unë e kisha bërë. Me ato... Me këtë? Normal. Po kur nuk të nxjerë njeri ju? Abo jo? Kur nuk të nxjerë njeri ju? Si s'ma nxjerë? Të nxjerë që të bërë. A, më vjen që ta... Do i thimë. Kupton, dhe po dhe jo, shu që më mirë le fare. Duhet jetë si që jam unë që... Po, si që jam unë. Ti nuk e di nëse je për shoa, je vërtet ashtu, po... Do t'a kuptojnë. Re, di gjon pa, flasë seriosisht në të nej. Kur bën ato gjeste këshua. Ka, ka me. Që vjen këshu. Prita e që mikrofon, ha. Ka, qa. Kur bën ato që vjen këshu. Qa e, robot jam unë? Edhe mua më ngërë. Okej, bërba, kur silesh ashtu? Ashtu. Që nuk e gëzitoj mu? Apo jo? Nuk e di. U ka vlose mu? Bëj një pjetë, ne provojë me mua. Bol. A? Bol. Jo, do përgjigje. Provokon të mi. Jo, do përgjigje.
că tu apoi ea. Stai în papă, ea. Eu, că tu apoi ea. Oare, nu fem për qiftu. E digi s-o apă qift, edhe unë nuk fem për qift. Këtu edhe jashtë. Nuk e di. E, nuk e di. Lere, mora për gjithë. Nëse je ashtu si gjban. Kërita e pusë. Ashtu. Që vjen këshu. Po, nëse je... Si duke mu. Si jam. Nuk e di, së të kam provua. Do më provosh. Ja, dhe më shikosh, sot e jak për 2-3 bira, unë. Shikosh Aleksin, di. Provoko, provoko. Në kush provoko? Pastaj kur të zgjuesh në një mënyr. Ma ta po pres. Ti me ndonë ja fusë kodë, unë të një zonë. Po kodë po ja fusë, se po më provoko. Provokon ti mua më duke. A seriosisht. Mere, të bëj një pyetje, unë. Aaaa. Bo. Pyeta heq dorë. Mere, ka po në atere u kësej. Në ndije në Igor më projekti mua. Ja, do shikoj një sante. Aleksandr. Që pa të mu? Në. Që? Shmëri? Ndalo. Së ndaloj do tani. Unë kështu? Ti o nana, tërërërëm, tërëm, tërëm, e ti kësho. Edhe kësho. Bravo. Kësho. Bravo. E kësho. Do të përtonohen. Të bëjnë, i di flokën të këti. Të bëjsi ku zdua. Kër vina e? Po të vina e? Iris, mos e nuk e duha. Iris, mos e bën. Ajde pa. Sa flok bugur pask. Shum flok i bugur. E dhe i gjatë, ha? Së që bizit të e në ndajë. Për në. Ore gjithë më kërë vëtë dorë. O, sa më përqenjë këto. E, bëm pak kurizë, najtë. I bëj, jo, jo. Në, më najtë, më bëjnë pak. Ja. Kështu pak, shumë pak. Bra, po. Bo, e bo. Jak shon? Hapi dhe ur. Hapi dhe ur. Bo, shon. Shon tani. A bravo. Ma! Ti o nana, ta-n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 a